Armik i egër i ligjit, një tradhtar, një tradhtar i bashkëluftëtarit, i kolegut të tij, që ia dogjën, e dogjën të gjallë në makinë kriminelët Gjergj Mehmetin dhe ky ia mbathi dhe del e u thotë se kalova nëpër kodra, nëpër male, nëpër si, ky si partizan gjoja, më thonë. Ky është një tradhtar i cili meriton të dënohet për tradhti të lartë ndaj shokut, ndaj bashkëluftëtarit, të paktën 30 vite, minimumi. Dhe prandaj e vuri Edi Rama tani atë, hoqi këtë Prodën, se nuk mbrojti vilën e Enverit, nuk mbrojti vilën e Enverit dhe vuri këtë tani kundër opozitës. Por ta di mirë se opozita e ka të dënuar atë. Do vazhdoni sërish protestat me Molotov? Urdhëro, do vazhdoni? Protestat me Molotov. Protestat i kemi më paqësoret. Në qoftë se përdoren disa element piroteknik, ato janë shprehje urrejtjes ndaj Edi Ramës, por gjerë sot, dy gjëra mund të them. Protestat tona janë absolutisht paqësore, paqësore, do jenë paqësore, dhe kjo është zgjidhje, jo imponim, por ky është besimi ynë se në të tillë shkojmë. Po, janë përdor mjete piroteknike, të cilat ju i quani bomba Molotov, por nuk ka një njeri të plagosur prej tyre. Një njeri të plagosur prej tyre. Asnjë. E para, nuk ka një polic të plagosur. Kemi njerëz të qëlluar në kokë me plumb gome. Jo një, disa. Kemi shumë probleme, por ne qëndrojmë në protestat pa dhunë. Ne jemi të vendosur të vazhdojmë protestat tona pa dhunë. Asnjë polic, filluan me dhanë komunikata, si japin më, sepse ja u vërtetonim që atë moment që i kishin gënjeshtra. Asnjë polic i plagosur nga protestuesit. Disa protestues të plagosur dhe plumb në ballë, plumb mbas veshi, në mënyrë të egër nga Sokol Bizhga dhe ky Proda që iku. Përsa i përket tani, me që hyra në këtë temë, sigurisht ndjej shumë keqardhje për ata të huaj që kanë qenë aty dhe i siguroj që ata nuk kanë qenë kurrë objekti atyre që i kanë hudhur ato mjete piroteknike. Jo, por s'kanë ditë se janë aty. Si do qoftë, thash, për ata ndjej keqardhje të madhe, nuk duhet ndodhte kurrsesi, dy thanë se kanë qenë dy zonja ose dy të huaj, nuk e ka ditë njeri fare, një gjë është. Kjo trashëgimia e Enver Hoxhës, unë për shembull e mora vesh pasi pyeta dhe më thanë që është bërë qendër kulturore. Qendër kulturore, ajo mund të ishte muze i torturave çnjerëzore, por qendër kulturore, vila e Enver Hoxhës është një fyrje madhe për mbi 7000 të ekzekutuar. Të ekzekutuar barbarisht për vlerat themelore të njeriut, për 40.000 të internuar, për 120.000 të persekutuar. Ajo qendër kulturore, vetëm mendja e smurë e Edi Ramës, që adhuron Enver Hoxhën, mund ta bënte. Unë nuk isha në gjuhë kurrë. Ja u them ju, jo, s'kisha në gjuhë. Të them të vërtetën, një minutë. Qendër kulturore, jo, ajo mund të ishte muzeu i torturave. Po, ka muze torturash, ka muze torturash, dhe ajo mund të bëj muzeu i torturave të çnjerëzore të diktaturës. Megjithatë, kjo nuk me këtë unë nuk justifikoj fare dhe prania atyre dy të huajve. Është keqardhje e madhe për mua, sepse nuk duhet në asnjë mënyrë të krijojë shqetësim. Urdhëroni? Po, apo shpreh keqardhje unë. Unë e mora vesh se aty ajo është shtrue qendër kulturore, absolutisht pasi ndodhi ngjarja. Pa isha më larg, pyeta çfarë po bëhet aty dhe më thanë është qendër kulturore. Se çfarë qendre kulturore mund të jetë shtëpia e diktatorit, e din ata që e din Edi Rama. E ka adhurim Edi Rama aty. Se çfarë frymëzimi mund të gjejnë për kulturën ai, antikultura po, antikulturë, qendre antikulturës, sepse kultura socialiste ishte antikulturë, ishte pseudokulturë, ndaj dhe unë u habita mrapo, po kjo s'është punë ime, ka bërë Edi Rama. Edi Rama është i njohur si adhurues i tij, ka qenë, i ati i tij ka qenë zëvendësi Nexhmi Hoxhës, po, nën kryetari i Frontit Demokratik, Nexhmia ishte kryetare, pra i kanë lidhje familjare. Zoti Berisha, Po. Largimin e titullarit policisë shtetit, a e konsideroni si sukses të protestës të së shtunës? Ka një fakt që ai u largue, i shenjuar nga ne, si një armik i ligjit, si një bashkëpunëtor i bandave, i sigurt kjo, të gjitha. Por, druaj se u largua për shkak se nuk ka mbrojtur vilën e Enver Hoxhës. Dhe kjo pastaj nuk them, thash, gjersa aty kishte njerëz dhe gjersa ishte qendër kulture, se policia, si që pat ju, kudo, na doli me ato mburojat para dhe na pengonte. Aty s'kishte njeri, ata s'kan pa njeri aty, ata kanë menduar që nuk ka njeri. Ky është gjithë problemi. Dhe duket se tani që u bë, bile aty u tha dhe më keq, t'ja u them unë ju, aty u tha se është e hap, kanë fut njerëz të policisë kriminale të thonë protestuesve që banon Edi Rama aty. Dhe fillimi i sulmeve ndaj asaj vile ka ardhë me besimin se aty banon Edi Rama. Urrejtja për Edi Ramën është e pakufishme dhe ne nuk mund t'i dalim, nuk mundet ne që të pengojmë urrejtjen ndaj Edi Ramës. Kjo është e vërteta. Por kjo nuk ishte aty, ai banonte her pas here tek vila e Mehmet Shehut. Nuk banonte aty, u sqaruan gjërat. Pra, tani ka të tjerë, prisi, prisi, jo, një minutë. Se tani ka të tjerë që thonë aty është projekt kulle. Nuk e di këtë. Po njerëz të afërt me Ramën kanë lëshuar dje idetë se është në projekt kulle. Sido qoftë, atyre dy të huajve ju kërkojmë ndjesë pa diskutim dhe shpreh keqardhje, se nuk duhej, kurse si dhe po të dijej se është qendër kulturore dhe se aty ka të huaj, kjo nuk mund të ndodhte.